Të ndërrua vëzër, vazhdojmë me pjesën e të që është deci i 138 në të rënditin e përgjeshme të deseve të përgjeshme që i majmë. Kjo është deci i të rejtë në bi gjera që e prishin vëzërin. Nuk e kemi planifikuar se do të në zgjas ka të shumë, mire po, pas të që lënda dhe materiali i përgaditun, rrëth kësaj i teme është shumë i madhë, se duke do të në merë matë e përse sa që kemi planifikuar. Kjo është pjesa e tretë, do të këtë pjesën e katërt dhe të pesën sigurisht, ndoshta edhe gjashtën, madje mund të arrijë deri në shtatë pjesë. Po se do të qoftë lutim Allahun subhanahu wa taala që të na bekon kohën edhe emrin e të kemi mundësi dhe kohë që të kalojmë bashkë këto çaste dhe momente ku do të përmendim domethënë këto elemente që janë të rëndësishme në jetën tonë të përditshme. Për sot është dita e natës së xumit 13 Shaban, vitin 1424 apo i nanti, dhe më thonë të torë i vitin 2003 si pas lindjes e Isaut a.s. Në desin e kaluar në përmendëm dhe më thonë dy elemente që e prishin vlazrin. Ajo e para është biseda e fshehur e në gjua edhe dyta me një mëllësia, dhe refuzimi këshilave dhe propozime dhe përfunduam me aditin e pegamberi sallallahu a.s. se la e të hulgjën në të fi kalbihi mithqala dharrati min al-kibr nuk janë jenet ajë në zemrë ti ka sa një grinc do të thonë të atomit nga mendje madhësia do them se mendje madhësia është refuzimi i vërtetës dhe nënçmimi i njerëzve kalojmë në, në pikën e 7 për gjërat që e prishim vëllazërin është kundështimi i shumt i tij në fjalë, vepra dhe dëshira do thotë, njerëzit afrohen kur pajtohen Sa më shumë që pajtohen në fjalë, në mendime, në vepra, në ide, në dëshira, aqë më të afërt janë. Nëse dy njerëz i spajtojnë mendime, në dëshira, në vej pra të është ka ndodhë, ndohën, nuk mund në vazhdu gjatë ku. Andaj nëse ti përshemë vazhdimisht i kundështohë është vlau tanë, shoku tanë, miku tanë, në gjdo mendim që e thujë, jo, së është ne. Në gjdo vej për që e bon, jo, gabim e kibon. Në gjdo dëshirë që e ka jo, unë e spajtona. nuk e kam atë at ideja, atë mendim, atë dëshirë, unë e, mendoj, dryshtë, kam Atëra, dy e nuk me ndojë, dru në një kohë të gjatë bashkë. Arabët e kanë një fjalë interesante, një fjalë domethënë të urtë arabët thotë et tuyura ala ashkaliha taqau. Shpenzat, për shembull plumbi, nuk shkon përzi me përzime e sorrat. Por plumbi rin me plumbat. Sorra me sorrat, e kupton. Flanza me flanza do të kishim rrot. Andaj et tuyuru ala ashkaliha taqau, shpenz në të ngjashmet me to bin, domethënë se është në nëjër, një plumb po shumë dhe shef, po është një grumbull plumbave shkon te plumbat. E nëse shef thon ngjat në shkon të sorat po shkon të plumbat. Edhe kjo njëri do të thon me atë që pajtohet me ndime në ide në dëshira, në vepra kështu më rad me atë A fort, kusë e pega meri sallallahu alaihi sallam, këta e ka sharu duke thonë, në hadithin që e bërë në vetë imam Bukhariu dhe imam Muslimu, el arruahu gjonudun më shpirt në janë yani, sikur se ushtëria rëndidur e mobilizuar, ma të arëfë minu Ato shpirta që njihen një në mes vetë, thonë që pajtohen njëra me tjetrën, u shkon në mohabet njëra me tjetrën, ata afrohen dhe bashkohen. Wa ma tanakara min ukhtalaf. Ato që nuk një njihen njëra me tjetrën, nuk kanë ide të përbashkëta, nuk kanë dëshirat të përbashkëta, nuk kanë veprimet për bashkta, atena të përbashkëta, wa ma tanakara min ukhtalaf, ato ndohen. Shikoni, shpirt na domethënë janë sikurse ushtria e mobilizuar në aktivitet ndëvizë. Ma që njëhet afrohet ma që nuk njëhet largohet. Andaj, edhe kjo është, do më thonë, kjo përku thotë plësishë atë që e thotë, do më thonë, të popullu jo, syve, largë zemrës. Pse se sa më largë është, sa më pak e njef, aqë më pak e donë. Sa më shumë e njef, aqë më shumë dëshurit, shto, dëshurit, dëshurit, do më thonë, për flasin në atë kontesin, kura e njef edhe është i mirë dhe meriton më udashtë. Andaj, Malik i bëndinari, rahimu ta'ala, thotë, nëse dy njëzi pajtohen, ata shëqërojnë kjo do me thonë se njeriu që ka cilësi me të cilat pajtohet të jetëri, andaj edhe kjo është element që i bashkon. Dy njerëzi që pajtohen, ata edhe shëshërohen, sepse kjo njeri të cilën e shëshërohen do me ka cilëci të bërbash të me ketë të parin. Pa të shkak ndodhë shumë e që njeriu gjatë rrugës për shemëll të akot me dikend, edhe i pajtohet më abeti, jetës më abeti, nuk për shemëll të azomë, Se nën shkop të shpesh ndodh që u thënë për Turqi hip në autobus në ora 6, edhe nis autobusi me shkon Stamboll. Udhës në karike të bërë me u menet me dikan, dashte pa dasht, ose pa ose mbra pa. Edhe të tunet udhës s'ki qka me bo, janë isë muabetit. Tu bo muabet, tu të pajdis muabetit, se do të bollu të në sytë, përpudhët muabetit me të ati. Tu bo muabet, e tu të pajdis muabetit, ma shumë, e ma shumë, ma shumë, dhe se të me ishtë të e bën shok. Edhe mo bo të udhëtimi, që për më nuk dashë. Dhe mund të ka pajdis më abeti me te. Ose për shumë të ndodhe kundur ta. Ti e ki një shok të një mik, edhe aje ka një shok të vetin. Edhe një ditë për ditë dhe aje të kathirë ty edhe të kathirë shokin tjetër. Ti kete të ki shok jo atë. Mirë po kur, kur i mledhë në atë me shgjis, më abeti jëtë ma shumë është pajtu me atë shokin të ati shokin të anë, se sa me shokin të anë. Edhe që ka ndodhë, atër fillon ma shumë më shushuru matë me të parin. Do të se puna e shoqërimit është puna e, e mohabetit, e respektit, e pajtimit në në, muabet, në mohabet, në ide, mendime, do të mund sa më shumë pajtohesh, çash më shumë afër je me të. E nëse u vazhdimisht i kundërshtohet mikut vet dhe shokut, kjo padyshim se do të bie, do ta bjerë do të ketë vllazëri dhe shoqëri dhe të prishja edhe largimi njërit prej tjetrit. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka cilësuar besimtarët duke thonë, në hadithin që e bërë vetë imam, hadithi që është hasen do më thonë, el mu'minun besimtarët janë të lehtë dhe të butë, shikoni, besimtarët janë të lehtë dhe të butë, mithlu lë gjemelil e in kujden kadë, besimtari i përngjanë thot devës shtëpjake, që ku ta marish me e lidhë, lirë, shumë letë e lirë. Dhe më thonë e ka për kërpeshi edhe vëndon të vendive të kërka e lirë dhe pa problem. Se deveja, pse ka përmenjë këtu në këtë hadith për nga mirë sërë Allah me devën. Se deveja është një kërjes, një kafshë shumë lëviz edhe shumë fështirë me, dhe më thonë me e lirë. Andë dhe shembuli besimtarët e që kështë shembuli deve shtëpjake e cila është shumë letë me e lirë. Uaj në si ka nësak, nëse tërhek ajo e cë masteje. Uaj në anahtahu Edhe nëse e ul më në shkamp ajo ulet. Do të thonë ngon 100% pronarin e është Ç'është edhe besimtari i but, i urt, i lehtë me vllaznit. Apo ulmi po ulmi, apo ecmi po ecmi, apo bëj mohabet bëj mohabet, apo luaj futboll luaj futboll. Jo ja se dikush apo shkojmë jo ja, jo. Ja. Apo ulmi jo ja, po ecim. Kur thoj të apo ulmi atë po ecim. Kur ecim, po thoj të apo ecim atë po ul. Vazhdimisht me kundërshtu domethënë mendimin e shumicës së vllazërive. Ka që njerëzit sa dush, Dhe më thonë, nuk është cilësi i besimtarët ajo. Me këndushtu, dhe më thonë, me ndimin e vlasnive, për po vazhë gjemesh mundohet me kon i lejt i but. A thonë një që shë përsh, bismillah, pëse, së prish punë. Si të thënë shumit, se no. I lejt me kon dhe më në raporte, në kontakte, no më dhonë tonë. me kon, dhe më kompleksiv, me kompliku Por i thjesht, i lejt, i ratëshëm, komot, shka të thënë, ecim, ecim, nalmi, nalmi, hajm, hajm, dhe më thonë, flem, flem, si të thënë,

Thot për Ameri sallallahu alesem, ala kulli karibin hejjini sehel. Se cili që është i afert, i let edhe i but, aje është njeri që e ka haram gjenimi me djek. Shkone? Subhanallah. Njeri i let, edhe kini pa edhe në shëqëri Allah, subhanë të dyku që është i let, i but, i rafsht, i afert, Allah i hapë, dhe thonë, pranim e doj njëzit e respektojnë dhe ndërën. Aje që është i vrasht, aje që është i rand, aje që është, dhe më kompleksiv, piti iki njerëzit, kanë probleme. A daj njeri u është i lejt, i rafsht, i but, i afert, a njeri, Allahu Subhanahu wa tala, e ka garantu se nuk kam me djek zjarëmi i gjëhenimit. Këtë hadith, bërnëve të mirëdhju hadithi është i vartet. Pa të shimë se, dhe më thonë, pajtimi me vlaun të në vlenë, kur ato vepra dhe ide dhe mendime dhe dëshira janë përputhje me shëriatin. E nëse bëndu një vepër që shkullëshim me shëriatin, normalisht se, ti e ki për obligim me kundështu, s'ki drejt me e paj, mu pajtu me te, për duesh me kundështu, a duesh me e këshilu. Prej turpit, altruizmit, dhe prej gjera që a fiton zemrë shoku dhe mikut, është pajtu me te, edhe pse nuk përpudhet me shien dhe mendimin të Duke ikë nga polemika e pa dhe për t'ju afruar zemrë dhe për t'ju afruar zemrë dhe, dhe shpirtnat, sepse kundështimi e shumët, indryshon zemrën vlaut dhe shokut tanë. Andaj, një rjutë me kon i but, edhe i let me vlau në shokun dhe mikun, të ik nga shpërsia dhe vrashësia, që me dëshirë dhe sënim të akaplon kjo premtimi për nga sallallahu aleyhi sallam, dhe përgëzim i madhë që dha njërzve që janë të let edhe që janë të but. Për nga meri sallallahu aleyhi sallam, ka qenë shembul në buci dhe lëtsi, sa që ndodhë të shumë herë me një vajzë e e mirë të përdore për nga sallallahu alaihi wasallam edhe shëtit këna për medine për ndonjë problem të vetë, ndonjë nevojt fmi e vogël. E kap ke përdore për nga sallallahu alaihi wasallam edhe e gjatë me, rrëth medine, së rrëth e përqark, për ndonjë nevojt të vetën. E për nga medhi sallallahu aleyhi ve sellem, e cka me te, dhe isa i kryke nevojt e vetë që kishtë pun, edhe pasaj undajke me te, Këtë rëgjim e të regoni ma në Bukhari ju sajunit pra, i pra, i but, qaq i let, kon, që edhe fëmija ka mujt me ngreth mas pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ana shpesh e ndodh ka dal me kushi te i pari me ska dal. Unë di më shumë se ti. Pse ti i pari me do mendim edhe unë kam mendimin tim. Pse ti i pari me fol edhe unë di më fol. Pse për ar ide ton tu jam realizu, po unë kam ide pse të gjat plan tu jam realizu, po unë kam plan. Do të kjo të janë probleme që të burojnë nga zemra e defektuar me muslimanit. Pra çka pastaj dy vetas mund të më bëvash. Kërin javë dy edhe dit, mas 10 ditëve shef se s'kan shumë më duron njëri një tjetër, nuk janë të lehtë, edhe nuk janë të butë, edhe nuk janë të afërt. Edhe më e çuditshme se kjo është ajo që ka ndodhur me Enes radhiyallahu anhu. Enes radhiyallahu anhu është njeriu që i ka bëu hizmet, i ka shërbëi pejgamberit sallallahu alaihi dhe sallam 10 vjet plota. Enes radhiyallahu anhu i ka bëu hizmet pejgamberit sallallahu alaihi dhe sallam. Thot në hadithin që bënë vetë Imam Buhariu e kam shërbyer pejgamberin sallallahu alaihi dhe sallam 10 vjet plota. Asë njerë nuk më ka thonë ufë. Asë njerë dhe më thonë, së është revoltu prej e meja. 10 vjetë që ka dhe më thonë, Ka 355 ditë, bë një esopë, bëjnë 3550 ditë. Për 3000 ditëve, një ditë njerë dhëtë me ka buhe. 2 djerë dhëtë me ka buhe, 5 djerë dhëtë me ka buhe. Nga po njerë, ja për këtë tanë. 10 vjetë pëllot, a thëtë pe kamerit, sëllallahu ale nuk më ka thonë asë njerë ufë mu u revoltu dhe më thonë, më mu më mërzit për e meje. Pas taj, thot, as njëherë nuk më ka thonë për dhe një gjën që e kam punu në pëse e bone. Edhe për diçka që e kam, se kam bënë, që e kam mazore, pse nuk e bone. Dhe dhe Nuk më tha pse e bone këtë, edhe pëse nuk e bone këtë. Sa i letë, para më do, sallallahu alaihi wasallam. sallam. Se ka kompliku do, në dikush. I që pa i thonë do një punë, por dikush më ndanë, se është punë e mirë edhe e bonë. Kërë të veraj, po të kush thati të, të bëshkët Mirë be, o gjëfendi, ose gjemat, ose bab, ose vlaj, o në mendoa që është punë e mirë, edhe ka dobi i prekse e bonë. Jo, kushtë tha, ma si s'ku thonë, unë e ka e bonë. Po e mirë është. Ne që e mirë, e mirë, ama unë e ma si s'ku thonë, e komplikon situatën pa nevojë. O dosë, pa ma pasi shka ki thonë, s'ki thonë, nësë është e mirë, hamdullat. Po, hierarkia do të më respektu, ati dilemë në kamirë, po, nëse ndodhë një dikushe e bëndë një iqtihad vetë edhe iqtihadi është me venë dhe me regullë dhe ka dobi, Elhamdullahi, ecim për para, s'pri i Pra, shikoni se si e ka sjedh për Ameri së Allahu atëm me shërbetor në vetë. E mështë flasim se si sjedhët si me mikon dhe të dashun në vetë. Dhe më dhona, ajo është nivelli shumë ma i nalë që nuk mund me dhe na me e paramendu. Andaj, Allahu Gjereshanu, i bashkoj zemat e besimtarve për atë Muhammedi së Allahu a.s. Pse? Se ishte i but, ishte i let, ishte i afort. Thëtë Allah në Kuran në sun Ali Imran, فبما رحمة من الله لنت لهم سبس الله تضعت مشير اتي شيء بود من ولو كنت فضا غليل القلب لن فضوا من حولك اتي إشي فراج أزمر فورد. دو تشكا بردية دو شنجزت چان برثيه. فعف عنهم واستغفر لهم فالفا تيم وذك القفالي برطا في الامر اذا كنسلتوين نبون فإذا عزمت فتوكل على الله e kur të vendosish, atëherë e mbështetu në Allahu në gjeleshanu. Inna Allahu ju hibbul më të vakkilin, e Allahu i dëm ata që i mbështetu në Allahu, subhanë vëtër. Ali Imran, ajeti 159, pra shikoni, të dha Allahu rahmetin, e ti ishe i bund dhe i E ti ishe i vrash, e zemër fort, dhe të largohë është njëzit që janë për rëfteje. Andaj, fafu, falë vatimve, o stak firlehum, kërko falë e për ta, o shavirë hum fil emër, edhe konsultoj në, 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 në e tuja, fe i dhe azemte e ku ta vendosish pështetjë Zotit. Ku ta vendosish një bunë më hecë për para, pështetjë Allahut edhe emosional, pëse se Allahu i dënë ata që Allahu i mështetjën. Shiko se qëfar analiza i ka bëgë të ajetit i mkethirë, rahimë Allahu tala, duke komentuar ajetin tjetër kërë anor në surën njusuf. Wa ma arsalna min qablika illa rijal nuhi ilayhi min ahli qura ne nuk dërguam para teje pejgamber vetëm sa ata ishin burra edhe ishin banor të qyteteve, të cilët i paisëm me shpalje. Dhe më thonë, në shpalje u dhamë, për nga mërëve që ishin parate, atë këtë ishin bura dhe këtë ishin banor të qyteteve. Shikoni se si e komenton dhe qëra analizë i bonë, këtëja e imam Ibn Kethir, rahim Allah talë. Surë so, Jusuf ajti një që në, thotë Ibn ma e të banuës të qyteteve, të regonë se për nga mërët janë nga banor të qyteteve, e jonë nga banor të fshatëve dhe nga nomadat, do në ata që shtektojnë për vendin vend, nuk rinë stabil më vend të cilët janë të vrarësh në natyrën dhe moralin e tyre. Zakonisht do të thonë, edhe kjo është e vërtetë, malsore dhe katunore është më i vrarësh se sa ai që është i qytetit. edhe pse kjo si rregull i përgjithshëm, edhe pse ndodhe kundërta. Disa dikush është i gatuar, ama është më i butë se ai që është i qytet. Mirpo si rregull i përgjithshëm, malsori katunore është më i vrarësh se sa ai që është i qytetit. Kjo është e njohur dhe e zakonshme, që banorët e qytetit të jenë më të butë dhe më subtel, më të ndijshëm, sa nomadët beduinët, kurse banorët e fshatrave janë më afër beduinëve se sa qytetarët. Andaj Allahu subhanahu wa thot al arab wa shadd kufran wa nifaqan beduin janë njerëz me kufër dhe nifaq më të madh. Kurse katada ja, duke komentuar këtë pjesë ai thot sepse ata janë më të dishëm dhe më të butë se beduin, do banorët e qytetet janë më të dishëm dhe më të butë se beduinet. Kështu e ka komentuar Ibn Kathir rahimullahu ta'ala këtë ajet për me tregu se andaj Allah i ka zgjedh edhe pejgamberët, për pe njerëzve të butë që me shumë ata me komunikuan me njerëzit. Se kur ti je i vrarësh ti smundesh me askan me bot dy llaf, dy muhabete. Pastaj shikoni se si i përshkruan Allahu xhaleshanuhu miqt dhe të dashurit e tij, se janë të moshershëm, modest dhe i nënshrohen njëjetit duke thonë Muhammadur Rasulullah, Walladhina ma'u ashaddu wal kufaru rahmahu bainahum muhamedi është i dërguar i Allahut e ata që janë me Muhamedit sallallahu alaihi dhe më thon shokët e sahabët janë të vrajshëm ndaj kafirëve e janë të mëshirshëm njëri ndaj tjetrit për çò është cilse kujt cilse sahabët pejgamberit sallallahu alaihi ashad dal kufar rahmahu bainum të vrajshëm ndaj kafirëve e të mëshirshëm njëri ndaj tjetrit

më të mburshëm ndaj mos besimtarve. Andaj, vëlla i minderuar, do të marrësh këtë edukat dhe tjesh i but, i let dhe i qëshëruashëm, të i kesh nga mendje madhësia dhe ashëpësia, sepse për nga meri sërëllahu a.s. më thot në hadithin që e bon rivet, Ahmedi dhe të tjerët me hadith me senet Hasen, el mu'minu je lef, wala ju lef, i qëshërohet dhe e qëshërojnë, wala khejre fimen la je wala ju lef, në atë që nuk shoqërohet e nuk shoqëron dikë. Domthon besimtari është i atill që edhe shoqërohet me njerëzit, po edhe njerëzit e shoqërojnë. Domthon nuk ka probleme, nuk është nuk i refuzon. Por kur e shet dikën është i mençur i ditun i devotshëm i mirë, shkon edhe bëhet çok me të. Edhe kundërta, kur e shohin tjerë se kjo është i mençur i ditun i devotshëm me edukat, me sjellje, e bëjnë tjerët shok. Pra el mu'minu ya'laf wa yu'laf, besimtari shoqërohet dhe shoqërojnë. Wala khejrë fi men laj u lef, wala jalef. E s'ka khejrë, s'ka mirësi të ajë që asë nuk shëqërojët, e asë nuk e shëqërojën tjerë. Dhe më thonë, kjo adith, thamë, në nëzjerë para një testit. Në dojnë me po ajet i besimtar i plot, edhe ajet i besimtar i mirë, shiko se atë dojnë njëzë dhe tyja për nuk dojnë. A shëqërojën më tyja për nuk shëqërojën. Edhe te, a i shëqërojën njëzët nuk i shëqërojën. Apo me se për lasha, me se silin probleme, dhe me se silin dhe më ki zanka, ki, green, di, ki histori të mëdhaja që kur nuk mundesh me i kryej ata. Pastaj thot: "Wa khairu an-nas anfa'uhum lin-nas", e njeriu më i mirë është ai që më shumë t'i i bën dobi njerëzve. Pra kjo është elementi i shtatë do të thonë që mos ti kundërshtohemi vazhdimisht në ide, mendime dhe dëshirat të njëri tjetrit sepse kjo e prish vëllazërinë edhe nuk lejon që të vazhdohet do të thonë dy vëllazëni të jenë bashkë njëri me tjetrin. Tetë, Këshillimi publik, nasihati. Edhe fatkesisht kjo është dukuri që gjindët në mesin tonë më me të madhe. Se se si li pëneve gabon, se se si li pëneve rëshet, se se li pëneve ka defekte, ka të metët e veta, mirë po kjo asë se si nuk do më thonë se, kur të shohim një që e bën një gabim, ta shohim gazetë, se filon e ka bështu. Ose ta bëjmë një plakat, një billboard, e ta nxerën se filoni ka bështu këtë gabim. Këtë dunjone të amore vështë. Kjo shka ndonë, shka shka këton kjo, armici, Kjo të regonë se ti nuk përdojnë atë me përmisu, përdojnë atë me, me turpnu. Më janë zirë turpin shesh. Edhe normalisht ti kërë e bërë bon një vej për me turpnu di kanë, Allah i turpnon ti. Allah i turpnon ti. E e bërë bon ti në një vej për me fëtirën, kujt, të të. e marrë fëtirë në dy kujtë, Allah u ta mërë ti. E kundërta, të kërë e mëlejsh vëla tanë, Allah u ta mëllon ti. Kërë e mëronë vëla u të mëronë ty. Andaj këtë janë në shumë dishme. E tash, çka do të më thon? A do më thon kjo se na mos ta këshilloj mas kanë jo jo, duhet me këshillu. Mirë po, e merr për kraj. Selam aleikum aleikum vllavje. A ban kam një 2-3 mohabete me të thon kështu private intime. E merr për kraj më një çështë vllaja. E kum ni ose kum se ose kum kan thon ose e di se ti ke boni gabim. Kjo, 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 kjo. Ke frikë Allah. Kjo është s'ka hije ti si besimtar. Dhe dani para Allah dhe t'japi më dogari Si e hum dhe më thonë Se vapin si e hum gjenet e këshil Po e a ja, i mund me thonë Një Allah e nuk është e vërtet Se e pun ka kështu ka kështu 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 O thun falë për në me A në kjo do të vjen pasen pikën tjetër Dhe më thonë pikën e lanë se Qortimi ka regula Dhe vlauta Këshilimi publik kryesë se t'i kthej masaj se Nëse ti do në me këshil dhikat publik Pa të se dhe t'a dëmtojsh dhe më thonë Edhe do të krijosh problem, edhe do ta prishësh raportin me steje dhe vlauta. Pra edhe pse nga vërtetësia e dashurisë dhe edukate së shoqërisë, edhe rregot e vllazis është këshillimi nëse e gjen në gabim ose mëkat dhe udhëzimi drejt të saktës dhe të mirës. Mirë po, kjo asesi nuk do të thonë që atë ta këshillosh në publik, duke mos pasur ndonjë nevojë që të shtojnë ta bësh këtë vepër në këtë mënyrë. Ska të shimë sa askush për njëzve nuk e dëshëron këshëllimi në mënirë publike, se që ka bon, Ka dëshirë që ku ta drekësh vëritën ta malësh, anësh, a mërzia thonë sy, kët nuk e pranon. Të gjithë njerëzit urren të publikohen gabime dhe të metat para njerëzve të tjerë. Madje këshillimi publik dhe përmendja e gabimeve të shokut ton para njerëzve shumë shpejt e largon dashurinë dhe mbjell armiqësinë, sepse ndjen vetë të nëshmuar dhe të turpruar. E kjo mund të shkakton inatosje dhe dëshirë për hakmarrje. Edhe në këtë aludon Imam Shafiu rahimullahu taala në poezinë e tij تعمدني بنصحك في انفرادي وجنبني النصيحة في الجماعة ثت مكشلون فتمي الارجو كشيل نشوشري فإن النصح بين الناس نون من التوبيخ إلى أرض السماعة ستكشيل إن يرز بدو بان يرز بتيت أشني الله نشميمي شميمي إذا شرتي ميجز إذا شريت فإن خالفتني وعصيت قولي أنا سم كندوشتون أذن نكمل أسبكتون في أنتيما فلا تجزى إذا لم تعطى طاعة atërë mos të dëshpra nëse unë ti nuk të respektaj. Pra, do më thonë, nëse do me ndonë asjat, individualisht. Publikisht nuk e pranoj, nëj, pëse? Së kam qëfë me më qërtu para këtë njerëzve. E nëse nuk më ngonë fjallën të jemi nësë jatën të jemi, atërë mësë të rishto, pëse unë në jatën ta nuk e pranoj. nëjë. Se normalisht nuk e ke gjitë metodën, nuk e ke gjitë rrugën dhe më thonë se si ta këshlosh vlaun të. Pra si kush dhe thamë, dhe duhet të amarish anësh, këshlosh në vetëmi, E kjo bëhet shkak që ai njeriu të pranon këshillën, të kuptoj këtë çështje dhe të do, dhe të don ti më shumë pastaj. Sepse se ti i ke ndihmuar dhe ke shërbëjë që të këshillohet atë të përmirësohet, atë të largohet nga ai gabim dhe ai mëkat që ka bën. Normalisht shumë janë njerëz të atill që kërkojnë rezultate për ja, të përnjëshme. Ja, dy tre fjalë edhe ka dëshirë që vonë nesër ndrohet ai. Edhe kur nuk ndrohet më njëherë ky tash revoltohet dhe vjen inati. Edhe kjo është gabim. Por, kur ta këshilosh, më sprit që ajë më një të ullëzot. Njëzit sot ka ndëshirë që t'indroj njëzit me një këshil të vogër. E nëse nuk i përgjigjit këshilës, atë në atë me gjithë, ose natë moment, atëre kë njëri vjen në përfundim se këti, dhe më thonë personin që une këshiloj, nuk i bëndobi në sehati si dhe këshila ndaj, a i njëri, dhe thonë, duhet të tjetër ndaj ti të kemi. Kë njëri pa se gabon në këto analizët e veta, sepse është e pa që njeriu të ndryshon gabimin e vet për një herë. Por merko, domethënë analiza dhe mendimi ose presin ndonjë mundësi tjetër që të të hiqen prej këtij gabimi dhe prej kësaj gjëje në ata gjenden. E nëse ti e këshillon vllahun tan, atëherë mos e ofendon në gabimin e tij, sepse ofendimin me mëkat nuk është këshillim. A do kjo ndodh shpesh herë? Na tu desh me këshull di kanë e ofendojmë. Ti nëse ofendon e ndërpret mundësinë për ai me pranu fjalën dhe nasihatin tënd. Andaj ofendimi me mëkat është edukat e keqe dhe sjellë njeriu që nuk frikohet për vetveten se edhe ai mund të përfundon me një përfundim të keq sikur se ke vllau i vet të cilën e bën Andaj kjo sjellje mund të ketë fund shumë të keq për këtë njeri. Më erat ulema ja kanë thonë, kush e ofendon vllahun e tij për ndonjë mëkat, nuk vdes pa radh ai vet në atë mëkat. Shikoni, kush e ofendon vllahun e vet për një mëkat, nuk vdes pa vet ai në atë mëkat. Andaj Nëse don me i dhona sjat, jepi. Po s'don, largo. S'ke çka në çmont ti kan për mëkat dhe gabimet e vetë afun i fundit, të gjithë jemi te Allahut edhe do të thon para Allahut do të jemi llogari. E jona është që të ndihmojmë një tjetrin, do të thon që të largohemi prej gabimeve dhe mëkateve tona. Elementi 9, qortimi i shumt, mos falja, shikimi vetëm i gjërave negative, mos arsyetimi dhe mos falja gabimeve. Tu do të përmbledh shumë elemente, që ndoshta pak do të, të na marrin edhe kohë më tepër sa që duhet. Ky element edhe kjo ndodh shpesh në jetën tonë. Ton. Domethënë vazhdimisht e çortojmë teatrin, asnjëherë nuk ja falim gabimet, vetëm gjërat negative të ai i shohim, nuk pranojmë marrëtimet që ai na jep, edhe nuk ja falim gabimet që ata i bëjnë. Edhe nëse jemi të atill smuna me ne bashkë dy veta. Nëse vazhdimisht çortojmë, vazhdimisht vetëm negativet i shohim, vazhdimisht nuk ja falim, vazhdimisht nuk pranojmë marrëtimet, atëherë prishet vllazni lëkë, edhe dëmtohet domethën shoqërimi. Fudaili, Fudaili ibn Yadi rahimuhullahu ta'ala, ju e keni dëgjuar shpesh domethën, edhe për jetën e tij kemi marrë neve ders. Fudaili ibn Yadi rahimuhullahu ta'ala thot, edukat e mirë është falja e gabimeve të vllazërve to. Pra edukat është t'ia falësh gabimet vllazut tan. Kusa Ali radiallahu anhu duke komentuar ajetin kuranor ku Allah thot fasfahi sahal jamil. Edhe lëri me një anë i dhujtarët me falje dhe me selet butësie, el hijra e të kjo do me thonë të jesh i kënaqur duke mos e qurtu. Safë gjemil, ku e komentu pjesën, e safë hut gjemil. Do me thonë, të jesh i kënaqur me njëri duke mos e qurtu. Pa morë për asë shka përnaj. E këtën, kjo është një gradë shumë lart, edukatës dhe sjeles, e lartë e dukatës dhe sielës që së mundë të si se njëri me pasë në jetën e ti. Ama nëse dëshiron të këtë vlazni, duhet va falë edhe ti të ikna shumë ta dhe nuk duhet ti qërton. Një pëhet, thot, idha dha fi kulli lë umuri mu atiben, khalilu ke lem ledhi la tu atibu. Nëse, për gjdo gjë e qërton vlaun tan, atërës mund është me gjithë njëri që nuk ki me e qërtu. Fa ish wahiden ausil e khaka fa inhu, mu dhëmbi mërëtën wa mu gjanibuhu. Jeto vetëm, ose, kur që qosh me dikan, dije se, a dënjarë gabon edhe dënjarë ikpe më katit dhe gabimit. إذا أنت لم تشرب إذا أنت لم تشرب مرارا على القضا ظمئت وأي الناس تسهو مشاربه. تنسى نكابين وين تروبوت فات مويت باستر ليب كيما مبيت إيه تربا أوي. سافوني فوندت تسلني إيه بين. ومن ومن الذي ترضى سجاياها كلها كفى بالمر نبلا أن تعد مآيبه. كوشش أن فاتمت ميرا كا. Mjafton afton vler që të qia tuja të nëmrohen me gjishta. Në s'ka njeri që s'ka bëndi, nëse lip njeri që e që s'ka gabime, s'ki me të vetën pashok. A nëse do në më shushu me dikant, dije se, se si njeri ka gabime të vetë. Mire po, kur të ka gabime shumë, më pak se atë mjet, atë rëfam du lathu, kjo është hajt, edhe kjo është bereqet. Pa të shimë se, besimtari dhe më thonë mund të aqortoj ndë njëherë vlaun e aqortim të të bënë me butësi dhe dashuri u rrehet qortimi për çdo gabim të vogël atë mat, por domethën pra do t'ja fal pa qortim dhe du, duhet të mos ti llogarit të gjitha rreshitjet dhe gabimet që i bën vllajit. Sepse qortimi është shumë dhe ngushtimi e ndërpret dashurinë dhe jep të kuptoj këtë vllajot se ti nuk e duron shumë. Vazhdimisht ke mendim të keq për të ose mendon se ai nuk i kryen detyrat që i ka ndaj te. E nëse vazhdojmë këtë rrugë, nuk do të gjesh kënd të qortosh edhe kënd të shoqërosh. Domethën duhet me pas para çështë elemente nëse do të me pas vazhdimësi në jetën tonë me vëllezërit e to. Njeri u duhet të jetë i matur në kërkimin e necesiteteve të shokut, sepse nuk mundet me gjet shok i cili nuk ka të meta. Së fundja edhe ti nuk je i plot. Mbas se dikush ti të ka pranuar me të bësh shok, edhe pse ke mangësi, atë pranon edhe ti di kan me bësh shok edhe pse ai ka mangësi. Fudaili rahimullahu taala po ashtu thot, ai që ka qenë vëlla pa të meta, mbetet pa vëlla. Shikoni. Ai që kërkon një vëlla pa vla. Kusë të meta, ai mbetet pa asnjë vëlla. Kurse disa njerëz të urtë kanë thonë, cili dietar nuk gabon. Cila shpat për atë çdo herë, cili at nuk rrshet. Do të thotë cili dietar gabon donjëherë. Shpata bën vaki donjëherë edhe mës me presi duhet. Edhe donjë at i dallum mund të donjëherë më rrshit edhe më rrshit koma, edhe më ul edhe më ra edhe mës me i dalluar. Kurse ibn Mubarak ku rahimullahu ta'ala thotë, një ka më shumë të mira se të këqija, atëherë nuk përmenden të këqijat. Kurse nëse këqijat janë më të shumë se ato të mirat, atëherë nuk përmenden të mira. Qëllimi është të tregojmë se nëse e mira e fiton të keqen, atëherë mangësia e shkrit në mirësinë e tij. Sepse po të kërkoj njëri të pastër nga çdo nuk mund ta gjesh. E nëse gjen njëri që ka më shumë të mirë se këqia, di e se kjo është synimi i tij, edhe tek i një vëlla një shok Këtë rregull të madh e konfirmon dhe e edhe më shumë hadithit të cilët transmeton Imam Muslimi, në sajën e ti nga Ebu Hurej radiallahu anhu i cili thot, edhe pse kjo adi dhe më i cili thot, le efru ku mu'minën mu'minën, in kërhja minën khulukan, radhja minën akhar. Nuk dahat besimtari nga besimtareja, nëse ja uren një sjele, ja pëlqen të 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 thamë që ka të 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 Andaj nuk duhet me nxitu muslimani me u nda për gruas vet për një herë pse nuk i pëlqen ndonjë gjë. Se dashur diçka si pëlqen, ama ka tjera punë që as ti duhet me i pëlqyr. Por qëllimi është me këtë ditë me treguse, flet për dy njerëz që jetojnë bashkë. A ndër sikur se jeton burri me gruan e tij bashk, jeton edhe vllau me vllauën e tij, shoku me shokun e tij. Domthon jeton bashk. Andaj jeton afër njëri me tjetrin. Pra çka mos u ndoi ti më njëra kur ta shohësh te vllau jot i bën dot jo vepër që ndoshta ti nuk pëlqen, sepse ka gjëra tjera të tjera ato ti pëlqejnë. Qëllimi është se ne nuk duhet të ndalemi në negativitetet e t'i harrojmë pozitivitetet. Sepse askush nuk është i pagabuar. Nuk ka grua pa gabim, nuk ka shok pa gabime, nuk ka kryetar pa gabime dhe nuk ka popull që nuk gabon. Andaj Said ibn Musa ibn Rahimullah ta'ala thot, se ti si njëri qoftë i ndershëm ose dietar ose me vlerë, ka të met. Mirë po, disa njerëzve nuk duhet t'u aprokutojm gabimet. Pra kjo që e tham më mëson se që mos të reagojmë në gabimet eventuale të shokut ton, ose nëse zbulojmë ndonjë tëmet të ai, e kjo të na verbron nga gjërat pozitive të tjera. Domethënë se na shëm në gabim, ta shohim gabimin e të tëmetat edhe gjërat pozitive ti mshëlim syt edhe mos e shohim asnjëherë. Kjo gjë nuk duhet na largon nga peshoja e drejtë dhe gjykimi i paanshëm. Ndodh shumë herë që disa njerëz për një moment një njeri e ngris në qiell. Mas një momentit e ulën në fund të humnerës. Domethënë ndryshime njerë në qiell dhe ngrit, pastaj e ul në fund të humnerës. Pse se kjo vlerësim e kinë një kosht i drejtë, nuk është i paanshëm. I ndodhi një rast e shef që e bën një gest për të të mirë, o oh, me ti s'ka. Njerë gaboj ndaj te, o po ti më i poshtë ti i poshtë ve je. Domethën është njëri që bjerë në ndikim të emocion, nuk gjukon drejt, nuk është i, i qet edhe i paanshëm, edhe i gjakftoft, por mësë me nëzitu me dhonë kësi vlerësime të gabuara. Disa një njëri e konsiderojmë njëriun më të mirë, e rastin tjetër njeriu më të keq. Ku sa ai është po i njëjti njeri, as, shum, as më shumë as më pak. Unë nuk ka ndryshuar as mirë po, nuk ka ndryshuar as pak mirë po na për një moment i japim tretmane të ndryshme. Andaj njeriu duhet të rregullon reagimet e veta dhe të lufton veten që të shkon pozitivitetet, sepse ato zakonisht janë shum fish, ma shumë fish më shumë se sa negativitetet. Në këtë mënyrë as nuk i bën zullum vllaut e as nuk e urren atë. Ne nuk duhet të grad, të cilat i mohojnë të mirat. Nëse njëherë gabon ndaj tyre,

Andaj edhe ti nuk nuk të ka i e mos u siguroj. 110 vjet ai respekton, nderon, kujdeset për ty. Një gaboj, me ty s'du me pas, po pse? Ki gabu, po një herë vëllaku gabu. Një jam, ja. Ti sa ke gabu ndaj me ushtikom zon për të madhe? Një herë u gabova ndaj teta, tash e boni të kiamët. Ja, Allah s'du. Ske të e hupe, për një gabim që e boni. E kështu kush i ngjan me këtë vepër, i ngjan, domethën, gra të cilat i mohojnë të gjitha të mirat e burrave tët, për shkak një gabimi që ata e bojnë ndaj ty. Nëse njeriu e do një njeri me sinqeritet dhe ka mendim të mirë për te, kjo bëhet çka që asnjëherë mos qashë gabimet dhe të metat e vëllaut vet. Domthonë se ti e do ndikan me sinqeritet, edhe ke mendim të mirë për te, ti nuk ja shef gabimet. Vazhdimisht ja shef anë pozitive. Nga kjo do domthonë themi se nga kjo që tham na bëhet e qartë se nga shoqërimi dhe dashuria e pastër është falja dhe mos llogaritja e rëshqitjeve. Pra nëse na kemi dashuri të pastë ndaj dikujt, ja falim gabimet edhe nuk ja llogarisim rëshqitjet. Andaj Hasan ibn Wahbi thotë Pre obliginit të tashuris është falja e vlezerve dhe mos logaritja e mangësive të tëre. Nëse tëre e do në dikanë sinqerisht, atëre ja falë gabimet edhe nuk ja logaritë gjdo gabim edhe, edhe mangësi që aji e ka. Kuse Esmaju, Esmaju, të regonë prej disa bedojimve që ata kanë thonë, shikoni, janë disa elemente të edukatës që kanë qenë në gjahiljet. Janë dalue arap në gjahiljet me këto vlerat edukatës, sot muslimant me namaze, me ibadet nuk i kanë, para mënda, subhanallah. Pse se mangësia e madhe edukatës. Nuk edukohemi në shtëpinë tonë, nuk edukohemi shkollat shkollën tonë, nuk edukohemi në xhamia tona, nuk edukohemi as kënd, andaj kemi me me mangësinë e edukatës. A kemi të reguna edhe të kalume se Inna ma li u me me karim lë akhlak Njëri për synimeve finale kryesore të pengameri sallallahu alai zemë është Që të apërsos moralin njërzve, edukatën Edhe kër Allah e ka lafdru pengameri sallallahu alai zemë Kurana e ka lafdru me edukatës edhe sjedhje, in në kela ala khullukin adhim, me vërtet, ti e me një moral shumë të lartë. Mirë për fatë këtë si musliman nuk dalohen me moral. O shumë rralë, shumë rralë, shumë rralë. Me gjithë një musliman që falë namaz me thonë, mashallah, që këj shembul. Në fjallët e tija, në edukatën e ti, në ecin e ti, në shëshërimin e ti, të rralë. Shumica, sjedhje të ty është, do zero. Pse se mungon ti të, të thash edukimi në shtëpi, edukimi në shkollë, edukimi në xhami, nuk edukon kërkon andaj ka probleme pastaj. Edhe vetë të bësh një rri pozitiv që shëndon ti, bësh negativ. Nëse më afro njerëzit, ti i largon njerëzit. Nëse më përmisun njerëzit, ti i prish njerëzit. Nëse me një ata, ndikon te njerëzit ata, ndikojnë te ti apo ndikon ti negativisht te ata. Andaj as më ju thot për disa beduinëve që kanë thonë, haroj gabimet e vëllezërve tu. Nëse dëshon të, të zgjas dashuria e jo që të ndaj tëre. Pra nëse ti vazhdimisht ja shkruan me mendin fletore, edhe çdo gabim që e bën vllau ja të ndaj tëre, shoku të i ndaj tëre dhe i shkruan, atë bëhen shumë të smundesh me vazhdimë atë. Andaj haroj gabime që ka bën ndaj tëre, të, nëse dëshiron me vazhdu dashuria dhe vëllazëria mes juve. Normalisht gabimi asnjëherë nuk duhet bëhet shkak që ti të, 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 të largohesh edhe të ndahesh nga vllau sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë Lejse lwasil bil mukafi. Nuk është, nuk është i kujdeshëm për farefisin ai cili ku ta aji qart, i aji kur ta viziton farefisi ki viziton. Domthonë ai keni qartë, nuk është i kujdeshëm për farefisin. Ai që kur ai viziton farefisin ti ia kthen me vizitë. Por al-wasil alladhi idha inqata'at rahimahu wa salaha. Por është ai i cili kur nuk e viziton farefisin ki viziton. Po, domthonë muslimani është i atill që kur dikush gabon ndaj teje te ti nuk ia kthen gabimin me gabim, po kujdesesh për të. Kuraj nuk din me falendru ti falendrohesh aty. Kua e nuk din me kërku falet, ti kërkan fale për ti. Pra lejse luasil bil më kafi. Pra nuk është kujdestar i raportëve farefis në a i që e viziton farefisin kur të viziton farefisi këte. Por, i shkon edhe pësaj nuk i shkon. I jep edhe pësaj nuk i jep. I interesot për te edhe pësaj nuk i interesot për te. E lafdron edhe pësaj nuk e lafdron këte. Kërkon fale për ti edhe pësaj nuk kërkon fale për këti. Kjo është dhe më thon, si, simtari, në më thonë si si që të me pasë besimtari në jetin e ti. Këtë hadith e bërë një vajtë e Budavu dhe hadithi është sahi. Andë njëri du tjetë ish kujdesur nga gabimet e vladu. Dhe më thonë, më sumerë shumë me problemet e vladu tanë, shoku tanë, miku tanë, por haroj ata. Sigur se nuk, nuk të ndra për parasive. Se vetëm kështu mund të vazhdoj dëshuria dhe afërsia. Djetarët kanë të reguat se nuk mund të vazhdoj shjetën nëse ndaj disa gjera nuk si dhe shme pakundisi. imam Shafi, u rahimu, lotara, لما أفوت ولم احقد على احد شكون سبحان الله بوزي امام شافعي رحمه الله ترى كان اذا لو انا بوزي إذا هذا ديتار هذا بوزي مثلا لما عفوت ولم احقد على احد كره فالا إذا اذا اس اسكوت كان باس اناتي ارحت نفسي من هم العداوات اكم راتو شبيت ندم أرمسيت ارميسيت اكشومتا اني احيي ادوي عند رؤيته تطون إياب <سؤال> سلام أرميكو تنكو تاشوف لأدفع شر عني بالتحياتي. كتا لارغي شير نتي بريمة ما برشنديتا. وأظهر البشر للإنسان أبو غيد أوبغيدو هو إشفا كأنما حشا قلبي بالمحباتي سيكو ستاكشا بوس باركم بلاد ما داشو إن داشو إن دا وداو ناسي كربهم نزت يا سمونديا سمونديا أفرسيان داشرة سبحان الله. الناس الداء وداء الناس كربهم وفي اعتزالهم قطع المودات أن سلرجوش بترى دربيت الدمثون دشوريا دايت ترى فاشكون إساسي إمام شافي رحمه الله تعالى أش سيل من يزت إمام إدالوم دار ميج بدت إكذان سلام وكا برشنديت وكا بسجش متى س س تا يمكنون Edhe se ti mirësh me gabimet e dynjas, ti duhet me të plas barki. Se në ban kur njëher, gurë një herë dy gur më në vend të dy njerëzve më në vend. Andaj, sikurse mes me pas ndodh, ka përcej ndodhit, gracat, gabimet, rëshiqet, sikurse të mos kishin ndodh ato. Pra falja duhet të jetë cilësi e vllaut dhe vllaut vet. Njerzit i urren ata që nuk u harojnë gabimet dhe vazhdimisht ua përmendin dhe mburren se ua kanë fal. Njerzit i urejnë ata njerës që vazhdimisht ju apërmenin nga bimin, edhe nësë u afarin vazhdimisht ju apërmenin se unë ta akumë falë këtë hamë, mësë hara, e të kutohet kur të falë atë herë një herë, e të herë në ditë kur të falë, një në mëronë, ka dalë bedos tja, regjistër kime vetja, nuk shkon kjo punë me regjistër, raporti i vlatë më lantinë, nuk shkon me regjistër, mirë po fatë kësish ka dhe që ashtu mëndenë. Njeriu e uren këtë gjendje kur Allahu subhanahu wa taala thot wal afina lin nas wallahu yuhibbu al muhsinin edha ata që vafar njerëzve Allahu i don më mirë se domethënë njeri i besimtar i dallum i dhe i veçantë dhe i pastë dhe është ai që vazhdimisht i afal njerëzve dhe nuk ia merr për të marrë gabimin që ata i bajnë. Sidomos kur vllau vjen dhe kërkon falje para teje. Sidomos kur vllau vjen edhe kërkon falje para teje, a secili njeri gabon? E më i miri pikë gabimtar vështaj që pendot andaj kur ai vjen edhe kërkon falje për te ti çka aha tash e shpizon rastin edhe mundosh me tregue se je i madh edhe je i fuqishëm edhe mundosh mua të marr ndaj ti andaj Yunus në havi u thot mos armisa askan edhe pse mendon se ai dam nuk mund me më të vë mos i nga shoqërimi njerëzve edhe pse mendon se për tyre kur i do bie nuk ka sepse ti nuk e din se kur do të figosh nga armiku dhe kur do të kesh nevojë për mikun Se si që arsjetohet për ateje, arsjetohet. Edhe pse e din se ai është gënjeshtar. Shkoni çfarë porosi? Do mos mos bën dushman askën se nuk e din kurcive si puna, si vjen rreni punës. Edhe se si njëri bën e shok. Se nuk e din se cili pe tim është më i dobishëm. Edhe kur të vjerë dikush me kërkull, falje dhe arsyetim, arsyetoje. Edhe pse ti e din se ai është turrë. Mirë po falja, më mirë është për ty. Andaj do të shikoj dashja më të ikish nga sjellja e poshtër. Nëse dikush gabon ndaj te, ti t'ia kthesh gabimin me gabim. Apo të mendosh se si ta nënçmosh atë edhe ta përshësësh vëllohën tanë që ka gabu dhe te. Kjo është cilë shumë e urtë edhe shumë e poshtër që nuk i takon një besimtarët edhe një, dhe më thonë, njëri që ka shok edhe që ka miqë edhe që, që ka vlezër. Nëse një vëllohë gabon dhe te, ose falje të regoj i shkujdesur nga gabimi i ti edhe me shpirt malësi, ose që të me buci dhe dashurisi që ka thonë e buderdaja radiallanu, qërtimi vëllohët është më i mirë se humbje e ti. As njerë dhe më thonë, të kesh ketë vëllohën tanë me vete, por dhe njeraj, është lag te do të thonë me gabimet e tij. Pra, fjala e Budardas, çortimi i është më mirë se humbja e tij, e ka një kuptim që do ta shohim pak më vonë. Me çortu me rregulla, me mas. Është më mirë se sa mudo. U ndon di pse? Nuk e di vëllai, s'po jep selam. Po shka shka ku vëllai s'e di. Shkoti në zekinë e problem në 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 vërejtë tregoj anjë. Pastaj, mas asaj çka dush vendos. Donc kjo që na detyron të flasim për fikun e çortimit. Domthon, si duhet të qortojmë njëri tjetrin ose domethënë të këshillojmë ose të porosisim njëri tjetrin sa ka gabim. Disa herë shohim se dietar kanë thonë që mos ta qortojmë vllahun ton. E disa herë të tjera shohim se qortimin e kanë bërë pjesë të shoqërimit të mirë. Cilat janë rregullat e kësaj vepre? Domethënë a duhet ta qortojmë njërin apo nuk duhet ta qortojmë nëse duhet me jetu me të. Si çfarë më kësaj mund të themi, nëse nuk ke marrë qendrim, dhe nuk e gjikuar mbretësin tonë, do nuk e nëse në shpirtin tan, zemrën tonë, nuk e marr qendrim dhe nuk e gjikuar për vllahun tan, atëherë më është më mirë që mos ta qortosh. Mirë, do në, nëse ai ka gabuar ndaj teje dhe ti ish sikur se mos mos e pas ndodh ajo. Atëherë mos e qorto, ama nëse ti në zemrën tonë të ka prek gabimi që ka bue ndaj teje. Atëherë më mirë është të qortosh, do e ta këshillosh se sa, sepse kjo të jep mundësi që ta shpalos ai gabimin ose ku është haku. Po më kis ti se ki po mirë këtë problem. Andaj ku kur ta çortosh atë jep gjevapin. Edhe me gjevapin e ti e merr vesh. A ka pas ai gabim apo e ki pas ti gabim edhe kjo të mbron nga zullumi dhe padrejtësia që mundesh të bësh vëllau tan. Pra, njeriu është mes dy gjërave. Ose mos ta çorton duke pasur zemrën e pastër dhe pa marrë qëndrim kundër ti. Kjo është një shkallë shumë e lartë për të cilën Idhni sema ku, ku një vla i ti i ka thonë, nesër do të qërtohemi, i ka thonë nesër do t'ja falemi i qitërët, do më thonë nuk ka qërtim, pa ka ditë ku do t'ulemi, do t'kazu në shkacit e mija, e do t'kazu në shkacit e tuja, e do të t'shofim se asën se këm pasgavim, asën se këm pasgavim, andre do t'ja falemi i qitërët, kjo është ka shumë e lartë që, do më thonë na nuk nalemi na me logarit njëri qitërën, jemi shumë mat nartë sisa me logarit do më thon, vla, ho, vla, E nëse nuk arrihet kjo gradë, atëherë kalojnë me gradën e dytë. Qërtim në mënyrë të mirë. Kjo gradë është më e mirë sa humbja e shokut ose gjykimi në brendsi pa e qortuar. Andaj Abu Darda radiallahu anhu ka thonë, qortimi im, qërtimi i vëllaut është më i mirë se humbja e tij. Domo mamin e shtatë qortash vëllaut nësa ta humbësh. Se njeriu pa vllaznë s'mund me jetu. Ose se jeton jeton shumë i dopt edhe shumë i dish. Kur dia dietar tjerë kanë thonë, në qortim ka të jetë për njerëz. Domo duke qortuar njëri tjetrin, na jetojmë zhvillohemi, i largohemi gabimeve edhe do të thonë rëshitjeve. Mirë po, me kusht që mos të bëhet ky qortim i tepërt, edhe jo për çdo gabim i madh ose i vogël. Por në disa momente kur ka nevojë, kur është domosdoshmë me qortu njëri tjetër. Disa njerëz fat keq është i me vlaun e ti dhe ja pëshef shkakun. Këtë qëtë në betet në dhimbje, edhe nuk e dinë sepse vlaun i ti nuk e pëselem edhe nuk fol me te. Andaj, Nga kjo që thamë, kuptohet se gjatë cjellësh me shokun tonë, që ka ka buar duhet përdorë disa hapa. E para, të kesh të qartë gabimin që a ka bërë. Nësë është e vërtetë se a ka ka buar ndaj te, duhet tja falisht dhe mos tja logaritisht për këtë gabim. E dyta, hapi dyt, nësë a i përsit gabimet, pas të vendosisht të largosh nga edhe të gjukosh për te, mbajnë qëndrim mesatar, as izolim e as afrim të plot. E nësë a i, e masenet dhe qortoja e pastë vendosesh për të ndarë prej tij. Dhe treta, nëse dështon qortimi dhe nuk ka dobi, atë ka ka dobi duke ikur prej tij, do të izoloje. E nëse ai pas e kthehet pas një kohe te ti dhe kërkon falje, falja. Si të falja është më e madhe për njeriu që ka mundësi të ndeshkon. Do të falja është një grad shumë e lartë për njeriu që ka mundësi me ndeshkon. Ti në momentin kur ti mundesh më akmar, ja fal tregon se ti je njeriu shumë i madh. Sepse kjo është natyrë e njerëzve të gjallë se vetëm të vdekurit nuk gabojnë. Po ashtu duhet ikur edhe nga formalitetet e shumta që shpesh herë lindin në raporte me dy njerëzve. Shumë formalitete. Ti e kon sot, unë do të marr nesër, ose unë ka është ti iskë ardh sot, ose unë cila la duhesh duhet të më thirr ti sot mua. Eksi mohabete, shumë sene, domethën formale. Andaj muslimanët e brezave të parë i kanë ikë këtyre formaliteteve, domethën në një ikë e shumë të madhe. Tregohet se një nga selefi kur një vëlla erdhi te ai duke u arsyetuar për mos vizitë. Do erdhi dhe tha, Ma bëna ha, Allah, moti s'ku marrë me dhisu, se jam kanë nëzantë. Shqipëshirë e që fa përgjigje. Ja, këthe u duku përgjigje. Ne, nëse jemi të bindu në dashurin e ndë një vla o tonë, nuk nga në vëndamë nëse aje neve nuk nga viziton. Pra nga kur të duim dikanë, më s'ka problem, a nga viziton, na e dojmë Ka, ka dhe përdu të shqyën dhe ti zemën tonë. Ta s'ka nevojna nga me këshi të formalitetet, a kesh, a nuk kesh, a erdha, a nuk erdha. Të regohet se, bu uvejdi i djetar i hadithit, i ka thonë imam Ahmedit, rahim Allahu tala, Ebu Abdullah, për, për të vija aqë sa meriton ti, duhet më ardhë për dit. Do më më ardhë, me të sa e meriton ti imam, duhet më ardhë për dit. Mirë po, në për dit nuk më më ardhë se kam punë e mi. Atër imam Ahmedit i tha, më së thuj kështo, pse? Kam lezër që vetëm njëherë në vit i takoj. E ata i du më shumë sa ta që i takoj për dit. Do nuk është mundat se për dit shihemi. Puna është takimi jon, vëzhria jon, shoqërimi jon është të dobishëm, andaj mama më ka thonë, mos e ke gojë ti, se di kan diet njerë shom, ama e du më shumë sa ti për ditë e shof. Kur është dashuri e bindun, e thellë që ka deputu në zemrën tonë. E nëse njëri e kalon kohën duke i vizituar vëllezit, sepse domon kjo është kaq tjetër, se ti smundesh këtë dunjon me vizitues, s'ke vakt. Shumë kohë vëllezë, shumë kohë xhamat. Se njëri nëse ndalet, në edhe gjithkohën e kalon duke vizituar vëllezit, atë nuk ka mundësi mi krye adhurimet e veta nuk ka mundësi me kërku dije, nuk ka mundësi me marr me davet, nuk ka mundësi me kujdes për prindërit, nuk ka mundësi me kujdes për familjen, domethënë jesi shumë i vërtetë më zdorë. Andaj kanë ardhur dikun, duhet me lënë në eksam për me plusu obligimet e veta. Shikoni këtë rast shumë interesant mes dietarëve të brezave të artë në historinë islame. Imam Shafiu rahimullahu taala ka qenë hoxha e Imam Ahmedit rahimullahu. Domethënë Imam Ahmedi ka qenë nxënës te Imam Shafiu. Edhe kishte marr dije për Njëherë e pyetën Imam Shafiun, than, "A vjen Imam Ahmedi me të vizituar?" ai u përgjigj me këtë poezi duke thonë qalu yazuruka ahmedun wa tazuruhu qult al makarim la tufariku manzilehu than at viziton ahmedi dhe ai viziton atë thash edukata sjellja nuk ndahet nga ata që e kanë në pronteve do të thonë ai mahmedi ma është njeri me edukat andaj dihet këtë punë patjetër e bën thot pastaj in zarani fa bi fadlihi nëse më viziton pse ai e meriton do është i vlefshëm edhe i ndeshëm viziton mua a u zurtuhu fali fadli nëse unë e vizitoj apet pëse aj shikoni a e një të e vëllajt viziton mua pëse aj është i vlef viziton jo që unë e meritoj e nëse unë e vizitoj ate, pëse aj është i vlef edhe meriton jo pëse unë e meritoj apet imam shafiju edhe pëse kon hoqë i ti Shkoj qëfar modestie, qëfar edukate, qëfar sile. Kalu, jezuru kë Ahmedun vë të jezuru. Than, Ahmedi pot vizionat dhe e viziton. Tha, el mekari mulat u fali ku menzila. Vlerat, dhe thonë, janë sjellë dhe tje përhershme, edukata sjellë dhe tje përhershme. In zurtu, in zarën e fi bifadli hi, nëse më viziton pëse aj është i vlefshëm, au zurtu u fali fadli, edhe nëse e vizitojuna pëse aj është i vlefshëm, fal fadlu fil halajni lehu, e i takonë. Pra të krasojmë këtë sjellën me sjellën ton, këtë modesti me modestin ton, dhe të krasojmë sjellën e ti me sjellën ton, modestin e ti me vrashësin ton, edhe bucin e ti, do më thonë me ashpesin ton. Dise njerëz u drejtojnë vlazët të tëre të të me qërtimet të randa, pse nuk shohim, pse nuk interesojsh për ne, e nëse të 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 kjo nuk e ndalë asë njerë e qërtimet të vetë, edhe ato i vazhdojnë. Kjo arronë se kjo qërtim mund të i edhe vetë ati. Pra kjo është elementi i shtatë dhe më thonë, që mështë të, të qërtojnë njëritit në shumë, por të jemi ata që va falim, që do të thonë atë nuk i llogarisim gjë gabim me rëshitje, i pranojmë arsyetimet e njerëzve e kjo e vazhdon padyshim jetën tonë do të thonë si vëllezër dhe si besimtar. Andaj elusim Allahun subhana ve teala që na e shton dashuri mes neve. Elusim Allahun që na e bashkon zemrat. Elusim Allahun subhana ve teala që na e pason zemrat. Elusim Allahun që t'i largon prej neve këto elemente negative në ne jetën tonë shoqërore. Elusim Allahun subhana që të na shton dijen dhe imanin. Elusim Allahun që na e bëjë të dobishme dhe vepra të mira. Rizq halal e familjes të, të devotshme.